Papa gjon, gjon normale, thjesht mos bën me prallat kota. Mirë, kemi edhe një tjetër temë për diskutuar së bashku, përveç faktit që Partia Demokratike për primare do të ketë diskutime për kandidatin e përbashkët, kemi një afrim, le të themi, të dy trajnerëve, të dy portave që luhet brenda fushës blu. Zoti Paloka i deleguari nga Zoti Berisha, Zoti Bardhi nga ana tjetër, shihni bisedime në horizont, negociata, kushte, debate, shihni diçka të mundur, pa mundur? Deri tani, për të qenë sinqert, nuk shikoj në gjë konkrete. Unë do të uroja që këto njerëz të gjejnë shtegun, të thash, për interes të opozitës, edhe të shqiptarve, për të ardhë me një kandidaturë të përbashkët. Pasaj ato problemet e vetat, brëndshme sharët e tu, mund i vazhdojnë sa dush, me ko, ma shu, sepse ka një gjë këtu. Qofse këto nuk bindë dakord për të zjerë një kandidat, sigurisht edhe ne tjerët, shkemi, nuk, doli ja skeme kjo punë, nuk funksionon më. Sa të vështirë e shihni për shembull komunikimin me Zotit Bardhi dhe Zotit Paloka, që nga 9 shtatori i 2021-shit kanë pasur akuzat të ndërsjellta mes njëri tjetrit, kanë folur, a është kjo politika e 2022-shit të gëlltisë të zhvrerin që ke thënë për tjetrin, për kolegun? Shiko, unë thashë, mi kam sugjeru një gjë që bëjmë një lloj detante, t'i lejmë e janë këtë punë, të hypim të thashë mbi një emrus për bashkët, që është beteja kundër qeverisë Rama, edhe kjo bënd pasaj t'i relativizojmë ato kryetarët, prandaj duhet dhe kjo kandidati i përbashkët, se të thashë relativizohen ky, a i që do zgjidhet për Tirana, a për Durrës, a për Shkodër, a për Korçë, nuk mos jetë më as i Berishës, as i, ku e di unë, që janë të tjerët, Alibea, gjithë. Edhe kjo do i bënte mirë qytetarit, që s'është tifoz partije. Që të mos shihnin një 6 mars, apo jo? Edhe kjo do bënte edhe ca gjërat mira, afatgjatë për politikën shqiptare. Çfarë do bënte? Po ja. Këto 50-60 djemë vajza, në dash të humbin, në dash të fitojnë, janë e i farë mënyre kocka e re e politikës shqiptare. Janë të lajon, bitë cilën mund ndërtojt një skuadër opozitare për zjedhjet e 2025, sepse këto janë njerës që do dalin tribun, do dalin nga anonimati, këto dalin nga provincë, këto dalin, këto dalin tani në i farë mënyre, po të themë në këtë mënyre figurative, dalin nga provincë, këto të shë, hynë në metropolë, pse? Po do jenë për natën për televizionet, do të debatojnë, është i shkolla jo, fushatë. Disa për i këtyre do të dështojnë, zdo jenë zotë. Po shumica do të investohen edhe në rastin kur do humbin. Mi po kjo është i material shumë i pasur për opozitën. Shtoj kësaj dhe gati 1.000, 2.000 këshiltarë po që për pjetë Shqipërisë, edhe kemi një trup politike të re, të zgjedhur nga populli, të shkëputur nga intrigat e partive, sepse ta thashe kemi zgjedhë me sondazh, pande e shërënësishma i sondazhi, ka një mesaj politika e mbrënda, që këto njërës të ri që do vinë, janë shkëput nga kryetarët e partive, nuk e marin urdërin aty, kanë një pozicion të vetin, kur të hyke bashkia e dve rrypin, është dikushi që e ka zgjedhë qyteti i vetë. Ta thashe dhe këto të shërbejnë në i farë mënyre si brumi i ri me cilit do gatuj zgjedhjet e arshme politike. Edhe bëhet dhe një loj rinovimi, edhe brezash, edhe idesh të reja. Prandaj do investu seriosisht në këtë loj skeme që i pëthemi. Një kandidat i vetëm, i zgjedhur mënyrë demokratike, e cila nuk i përjeshton primaret si kontribut të një pjese, një loj detante, mos shajme të bështym njëri tjetërin për këto 6 muaj, që ka kena viti që e bëjmë këtë punë, s'ka prune i sukses madhë, dhe që që fundit, më rëndësishme që palet e pëdës me njëri tjetëri, të gjenë formullin e bashkimit, se ndryshë për që për iftojnë sofer, të që këto për iftojnë kushurit e largët, për qenë vla me vla, që se janë dasën bashkë. Mirë, për zëtë shej, ndërko që flitet për primare dhe mbajtjen e këti procese, a mendoni që janë plane të bëra në hava, kur vetë gjukata enda nuk ka deklaruar se kush ka vullën edhe kush do ketë logon e partisë? Shiko, kjo puna vullës e logës është për mua është relative, që dorës dytë. Se nda që ta marë e logën këto që e kanë... Unë qohet për shumë nesër Gazbardi e thot që partia jep drejt gjukata dhe partia dhe i vendosi pas anës vetë. Ore nuk jep kundurë, da që japi këtyre, unë jam i barës largumë nga dy palet. Nuk arënësia.
Mi pa jo vula gjukatës, nuk është se je pas gaz bardit as atyre tjere, vota më shumë poshtë. Zgjedhjet e fundit, raporti ishe ky. Grupi foltorës kishin 2, këto kanë 1. Shumë rëndësishme, është dhe 1-shi, 1-3. Shumë rëndësishme, po nuk është puna se këtë, të shimë i marim vullin, bëhen ato 2 e këto 1, ja. Se njerëzit jam... Prandaj duhet ai bashkimi, për t'i bërë halkat e zinxhirit bashkë. Pra, në qofë se nuk bëhet ai bashkimi, që o duhet bashkimi o s'ka, unë se quj dram farat, edhe në qofë se bëhet, bashkimi është ky, personi i vetëm që të dy këto grupe të bindë dakord bashkëmen e tjerët, që është atje, ke bashkia e Fierit, ke bashkia e Elbasanit. Ky është bashkimi. Ka, s'kemi nevojë për bashkim tjetër, se na bë ky bashkimi, ç'a po bëjmë ne, po shkojmë martohemi? Ç'ka, s'ka më nevojë për... Ne mendojmë ndryshe, Martin, me njëri tjetër. Kemi vite që mendojmë ndryshe. Nuk mund të bashkohemi. Por ne jemi forca politike, nuk jemi krushti. Si forca politike gjykojmë me pragmatizëm. Për çfarë duhet të bashkohemi? Mendjes bie në një mendje, jo të gjithë bashkë. Për çfarë duhet të bashkohemi? Për kryetarin e përbashkët. Por jam dakord të u bashkojmë pra, për këtë betejë që kemi përpara. Për çfarë do bashkohemi? Që jemi të gjithë kundër Ramës. Jemi të gjithë disa pika përbashkët deri tani. Kaq pra, kaq. 4-5 pika. Emrat atje kanë mbetur, por gjithsesi tek emrat atje do mbesti, do shohim se sa do shkojë. Do them që bashkë me emrat. Sa rangosh apo? Bashkë me emrat ne duhen dhe sa gjëra tjera që s'po merremi me këtë duke u marrë me emrat. A dish na duhet ne? Çfarë ju duhet? Sot, seriozisht, gjykoj unë. Na duhet një herë që bashkarisht të influencojmë këtë reformë administrative. Se edhe 2 javë koka. Dhe do shkojmë, kam frikë që do shkojmë zgjedhje. Me 61. Do shkojmë po me këtë ndarje administrative. Kjo është shumë e rëndësishme, por këtë duhet merremi ne ja këto 2-3 që thonë që bardhi ashtu. A din gjë këto? Sa, si do të ndajmë Shqipërinë? A kanë, kemi një propozim për bashkët gjitha, jemi të zotë të mbrojmë parlament. 95-96 është propozimi i zotit Berisha. Kjo është një temë rëndësishme. Kjo një, se si do influencojmë për të bërë një reformë. Sa, apo shkojmë zgjedhje administrative. Jemi në mes reformës administrative. Kush është rezultati i kësaj pune? Kjo është më rëndësishme për mua. E para punës. E dyta ta thash, bashkë me njerëzit afrojmë edhe i program. Ta thash për çështjet urbane. Një, jo programin e pra i mbetet çështjeve politike, e dyta, dhe e treta, opozita ka nevojë urgjente të shpjegoj komunitetin ndërkombëtar, të huajt. Ato që janë. Për çfarë? Për gjitha, çfarë ka ndërmend të bëj, pse është në këtë situatë, kush janë kundështarët tonë, në më thënë, vazhdimi një sherri permanent me të huajt, sikur na e kam fajnë vetëm të huajt, për mu, para zgjedhjeve, është dëmprurse. Këto, thëmë, këto tre gjëra. Dërgomtarët duhet jenë në kra. Nuk ka, jo nuk ka nevojt kra. Ne duhet mërim, dërgomtarët, t'i bëjmë neutral. Nuk i duhet kra. Nuk, unë për vete gjukoj që legjë nuk janë ato asë njëre. Jo në kra për qënë palë, por për qënë aleatë, si kurse kemi shtetet e bashkuar Amerikës dhe bashkimin Europian historikisht. Bukur i fare. Ne duhet bëjmë një politikë seriose që t'i bindim aleatë, ato që janë komunitetin ndërkombëtar, që luan rol akoma shumë të madh për te asaj që kishte nevojë Shqipëria, se unë kam menduar mas 30 vjetëve do ishim një vend pak më serioz, po fatkeqësisht nuk jemi. Edhe ndërhyrja atyre është, si të thush, është për te aty dimensionit normale si ka ana për vendet e tjera. E qartë. Zoti Shehu, ju falenderoj shumë për gjitha propozimet dhe të gjitha komentet që patëm së bashku në këtë analizë. Faleminderit. Mirë, faleminderit dhe juve të nderuar televizionistë që ndruat me ne në këtë frontline të kësaj të martë, kujtoj takimin e radhës të njëjtën në orën 19:30 minuta deri atëherë nga unë Marcela Karapanço. Natën e mirë.